Pas një gjuetie që zgjati rreth 10 vjet, forcat amerikane ekzekutuan terroristin më të kërkuar të botës, themeluesin organizatës Al-Qaeda Osama Bin Laden. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Barack Obama njoftoi popullin amerikan se Bin Laden mbeti i vrarë gjatë një sulmi të forcave speciale amerikane në Pakistan. Drejtësia u vu në vend, tha presidenti. Shefi shtëpisë së bardhë doli në një transmetim të drejtpërdrejt televiziv, ku konfirmoi se një operacion i trupave amerikane rezultoi në vrasjen e Bin Ladenit dhe të katër personave të tjerë në një kompleks jashtë kryeqytetit Islamabad të Pakistanit. Forcat amerikane tërhoqën edhe trupin e trurit të sulmeve të 11 shtatorit 2001 në Shtetet e Bashkuara, që lan pas 3000 viktima. Presidenti shpjegoi se që prej muajit gusht ishte informuar nga kreu i CIA-s Leon Panetta se mendohej që Bin Ladeni ndodhej në Pakistan. Presidenti udhëzoi agjencitë e zbulimit të përqendroheshin në konfirmimin e vendodhjes së tij. Para një jave ai u informua për vendodhjen e saktë të Bin Ladenit në Pakistan dhe autorizoi një operacion të kujdesshëm nga një njësi e vogël speciale për sjelljen e tij përpara drejtësisë. Sot me udhëzim timin, Shtetet e Bashkuara ndërmorën një operacion kundër këtij kompleksi në Abbottabad të Pakistanit. Një ekip i vogël amerikan e kreu operacionin me guxim dhe aftësi të jashtëzakonshme. Ata u treguan të kujdesshëm për të mos lënë mundësi për lëndime në radhët e trupave amerikane dhe për të shmangur viktimat në radhët e civilëve. Pas një shkëmbimi zjarri, ata vranë Osama Bin Ladenin dhe morën në kontroll trupin e tij, tha Obama. Nga pamjet e sulmit në Abbottabad, një qytet 60 milje nga kryeqyteti pakistanez, shihen flakët që dalin nga ndërtesa që ishte objektivi i specialve. Mendohet se Bin Laden ka jetuar në vilën në fjalë që kushtonte $1 milion për të paktën 8 muaj. Ai u rrethua nga forcat amerikane përpara se të mbetej i vrarë nga një plumb në kokë. Për masat dhe kompleksiteti i ndërtesës në Abbottabad, shokuan zyrtarët amerikan. Sipas tyre, ndërtesa ku strehohej Bin Laden kishte mure 4 deri në 6 metra ose 8 herë më të trashë se shtëpitë tjera të zonës, ndonse nuk kishte telefona apo internet. Zyrtarët amerikan njoftuan se kishin gjurmuar prej vitesh njërin nga korrierët e besuar të Bin Ladenit. Televizioni pakistanez transmetoi një foto që sipas tij i përket njeriu më të kërkuar të botës, të shpërfytyruar pas vrasjes. Forcat speciale vranë edhe 3 meshkuj, mes të cilëve një nga djemtë e Bin Ladenit dhe një grua që përdorej si mburoj, ndërsa 2 gra të tjera mbetën të plagosura. Flakët në ndërtesë u shkaktuan kur një nga 4 helikopterët e përdorur nga forcat amerikane pësoi një defekt dhe u rrëzua. Vrasja e kryeterroristit vjen 10 vjet pas sulmeve të 11 shtatorit nga rrjeti Al-Qaeda kundër Shteteve të Bashkuara. Vdekja e Bin Ladenit shënon një nga arritjet më të rëndësishme të vendit tonë në luftën kundër Al-Qaedës, por vdekja e tij nuk shënon fundin e përpjekjeve tona. Nuk ka dyshime se Al-Qaeda do të vazhdojë të përpiqet të na sulmojë. Ne duhet dhe do të jemi vigjilent si brenda edhe jashtë vendit, tha presidenti Obama. Ai falënderoi presidentin e Pakistanit Asif Ali Zardari për bashkëpunimin. Ne duhet të rikonfirmojmë se Shtetet e Bashkuara nuk janë e kurrë nuk do të jenë në luftë me Islamin. E kam bërë të qartë ashtu siç e tha edhe presidenti Bush pas 11 shtatorit, se lufta jo nuk është kundër Islamit. Bin Ladeni nuk ishte udhëheqës si muslimanëve, por një vrasës masiv i tyre. Qeveria amerikane njoftoi ambasada dhe përfaqësi diplomatike anë mban botës të rrisin vigjilencën dhe paralajmëroi amerikanët për sulme të mundshme të Al-Qaedas pas vrasjes së Bin Ladenit. Në një komunikat të Departamentit të Shtetit, këshillohen shtetasit amerikan veçanërisht në zonat ku tensionet janë më të larta, të evitojnë vendet ku ka grumbullime njerëzish dhe manifestime për shkak të situatës së pasigurt. Lajmi për vrasjen e liderit të Al-Qaedas u përgënjeshtrua nga talebanët pakistanezë.